النبي صلى الله عليه وسلم 560 تفاصيل ترسبتوها. Ndjehen krenar dhe ndëruar në veçanti me pesën e borë nga ana e imamit të gjamis ose bashkësis islam apo qendrës islam e tunë në ngëllë shtatë asër, Gjelalet Indikaloshit, kryesisë e gjamis, kretë ekipit dhe kretë juve që keni gjithë kohë të ndani sonte këtë bisedë të ngrohtë të përcjellur me leximin e Kur'anit, do të thënë me kura ose lexues të shtuar, siç është Azizi Efendi Alili, siç është Arbeni që po do i trashëgoj rrugët e këtyre vetëm e vetëm me një qëllim, për ta përhapur edhe më mirë edhe më fuqishëm dashurinë ndaj librit të Allahut. Krejt kjo bëhet që besimtari të jetë i miqësuar me atë libër. Këtë e them edhe për shumë arsye tjetër, sepse Kurani famular të gjithë neve na mëson ose na thot: ai që bëhet nxënësi im, unë e bëj profesor të dinjas. Ai që bëhet qiraku im, unë e bëj ustah të dinjas. Dhe ju i kuptoni këto termo ose këto nocione se çka do të thot Allahu fuqiplot kur potencon rëndësinë e miqësimit, afërsisë apo shoqërimit të cilin besimtari duhet ta krijojë me librin e Allahut xhelaluhu ve xhelaluhu. Arsyeja se pse jam dalë në një temë të tillë janë të shumta. Një prej atyre është përdorimi gabim dhe konstatimi im se Kurani sot është libër më i lexuar në botë, por më pak i kuptuar në botë. Dhe kjo është një fakt i pamohueshëm. Dhe ky fakt i pamohueshëm nuk buron nga segmentet ose nga shkaqet që ne i nxjerrim gati se të kota. Kur them gati se të kota, një ndër ato shkaqe të kota që ne i konsiderojmë është njerëzit kur thonë nuk e kuptoj Kur'anin. Apo e lexoj, por nuk e kuptoj. A na merr mendja neve që Allahu të dërgoj një libër sikur Kur'ani familjarë dhe ai libër mos kuptohet. Dhe në atë libër ajeti kuranor më i fuqishëm që të jetë Kitabun Mubin. E dini çka është Mubin? Asgjë në atë libër nuk është e paqartë. Asgjë nuk është e paqartë. Dhe ne akoma mendohemi se ose arsyetohemi që ja unë nuk kam fakultet, nuk kam medrese, nuk jam profesor. Edhe unë ju them shpesh, edhe studentve edhe me njerëzit që bisedoj. A mund dikush të më thote, për shembull, çfarë doktoraturë kishte Bubekri? Çfarë profesori akademik ishte Hazreti Omeri? Apo, cilët universitete i kishte kryer Hazreti Aliu? Do të thotë, për të qenë nxënës i Kur'anit, nuk është kusht që t'jesh profesor. Vetëm mjafton të kesh një zemër të interesuar dhe të dorëzuar dhe të bërë testim Allahut fuqiplot. Asgjë më shumë se kaq. Arsyeja tjetër qëndron tek keqpërdorimet që sot i bëhen këtij libri më së tepërmi nga ana e muslimanëve. Ne kemi kuptuar ters ajetin kuranor në të cilin Allahu fuqiplot ka përmendur وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Dhe ne atë Kur'an e kemi zbrit ilaç për zemrat e besimtarve, për atë që bartin ata në gjokset e tyre. Këtë çështjen e ilaçit si duket e kemi marrë bukfalisht. Apo, sot, a përdorimet më të fuqishme që sot muslimanët të rinjë, të reja tona janë, më shumë që ka shitet në botë është heleksi, lekseliumi, antidepresantët, pa ndërprerë njerëzit konsumojnë gjërat të këtila. A Kurani thot, 5 herë në dit, këndot diçka nga jo që unë të kam shpalur dhe me siguri do të avërejsh ndryshimin brenda teje. Pse ndryshimin brenda teje? Ai libër e fillon konstatimin, shitni qëfar prizmi të mrekullueshëm, perfekt, ka Kurani për njeriu. Askundi Allahu nuk ka përmendur që njeriu është kot dhe se prej njeriu nuk del gjon.
po të kundërtën. Allahu fuqiplot e favorizon bindjen se ti për mu je i vlefshëm. Ti për mu je diamant. Ti për mu je gjoja më e çmuar të cilën unë e kam krijuar. Cini arsim, e keni pa, ma herët mësusit ton, shala zoti më shiron, shpesh herë kam përdor, kur e kap të nxansin që nuk din, edhe i thot, atë zuna. Kurani nuk vepron këshu me ne. Kurani vetëm pret momentin që muslimani ta lidhje dhe ta krijoje lidhje në shëndosh edhe të fuqishme, aq sa ka mundësi. Unë jam shumë i vetëdijshëm se asë njëni prej nesh, që kemi zanate, apo, se cili prej nesh kemi nga një profesion. Para mendoni ata që punojnë në Audi, se një ngollë shtatë, jemi edhe unë shembullin duhet të marrë me Audi. Apo, para mendoni një inxhinieri mekanikës, edhe ditën e parë që e ka marrë një qirak, një punëtor të vetin, dhe e ka tregu se si bëhet remont, apo motori. E ka bërë servis krejt motorin e Audis. Cili inxhinier, cili mekanik, cili ustaf, cili mjeshtër, ditën e nesërme do i thoti e nxënësit vetë, ose qirakut vetë, urdhno, bëne ti tash servisin. Qka do në të thotë kjo? Kjo kërkon ekspertizë, kërkon interesim, kërkon vullnet. Dësha ta filloj edhe me një tregim, që është interesant dhe mund kalan mbresa, pak ta relaksojme dhe situatën. E kemi dëgju Harun e Reshidin, do dhe në është një prej kalibëve shumë të sukseshëm të muslimanëve në periudën abaside. Këshildarët vete ka pas Behlul Damën, njëri shumë i menqur, shumë inteligent. Një dit, kalifi i thot Behlul Damës, këshildarit vete thot, shko t'i thirish njiftar krit në gjematin që jënë të e falë në mazin e akshamit. Edhe Behlul Damën shkon në Bagdad, të gjamia qendrore, kuptohet, mija njerës në namaz të akshame. Në bas namazit vjen Behlul Dame të Harun e Reshidi, të kalifi me 5 vetë. Dhe dhe kalifi thot im, falë thot, këtu kemi një këtë kuptim. Unë të dhash të i thirish krejt ato që e falën namazin e akshame. Thot, ta mom të këmë kuptu. Do dhënë, ti nuk më tha ato që janë në gjami, tha ato që e falin namazin e akshame. Tha, po qka do të thot kjo meselë? Tha po, mbësi e falëm namazin e akshamit, unë u radhita të dera, të dalja. Edhe tha, i pyet që një nga një gjematin, qëfar këndoj imami namazin e akshamit? Vetëm 5 vetë, dishin këto e mëritën. Gjemat, e në net jemi ne, se unë e pash do përgatitja atje jashtë. Kujdesa, Gjelal Efendiju mos radhite të dera, qëfar fali Aziz Efendiju në akshom, e qëfar fali... Ta Zejdani në namazin e Acis, vetëm ta keni informacion, një prej atyre që këndoj Aziz Efendiju Bel Asri, ta e këndoj Behlul Kulli. Ta keni barasin që përse dhe ta vite. Qëllimi qka është? Qëllimi është se Kurani familartë, se cilit prej nesh i përfiton një perspektiv të cilën as kush nuk mund të na jetë. Kurani në mëson të thotë që, këshu, nëse bëhesh mik me Kurani, ta dish që nuk ka frikëra tjera dhe Allahu në Kurani ka vërtetu këtë. E la inna aulia Allahi, la khaufun alejhim, ve la hum jahzenun. Ata që miqsohen me Allahun, ata nuk kanë frikë dhe nuk ka piklim, nuk dëshprohet e. Nuk ka gjo që mund të pikloj një musliman i cili e ka këtë potencial. Qëka do të thotë kjo? Unë them qëmë. Kurani thot, shifni, nëse miqsohesh me mua, do t'jap një palë syza, ose një palë dylbi, apo, e din që ka e unë dylbi, edhe ato dylbi do t'jenë dylbi të Allahut. Nëse nuk miqsohesh me mua, atëherë do i kesh dylbi të shejtanit, a dylbi të shejtanit botën të tregojnë ferë, gjehenem. E kemi pa njërzit sa në kohën, s'keni këtë, s'keni atë, jo këtu që nuk ka krizë. Edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, kriz, e dini për çka ka të ne? Kriz ka për iPhone 7, për gjohë tjetër nuk ka kriz. Si njërish i bindët në urdri në Allah të kipjo. Dhe
Kjo është e pamja se si duhet muslimani ta sheh dinjan dhe nga cili prizëm, sepse Allahu fuqiplot thotë kshu, nëse më frigesh mua, atëherë nuk dhe i frigesh as borit, as shejtanit, as nuk e di, xhinit, as kujt përpos Allahu. Ama nëse nuk i frigesh Allahut, do i frigesh natës varit, do i frigesh gjinit, do i frigesh macës dzejes kur do të kalëzën e rrugën. Pajtonin? Kjo është pikpamja kuranore. Dhe për atë arsye, disa shembuj dhe disa gjërat të cilat shkojnë në mënyrë të përkryer me ato që ne themi se si duhet tjetë trajtesa e besimtarit, unë jam munduar, nëse keni ko, diçka mund të ndjekni edhe prej atje, disa gjërat të cilat unë i shoh të rëndësishme për t'i diskutuar bashkërisht në natën e sonme. Apo, këtu është, shikni, Kurani thot njeriu t'ja përfiton konceptin e lirisë, vetëm ndaleni me siguri se cili prej nesh e din ngjarjen e Jusufit alayhiselam. Ka mrekulli në ngjarjen e Jusufit alayhiselam. Çka do të thotë të jesh mik me Allahun edhe me librin e Allahut? Jusufi alayhiselam kur u miqsu me Allahun, a ishte si fëmijë i hudhur në bunar nga vëllezërit e vet. Por kur ishte në bunar, në atë pusin e thellë, në atë errësirë, Jusufi ishte i qetë mendërisht. S'kisht asë një frik, asë një kërcnim. Vlezërit e Jusufit ishin jashtë, hetëshin, por me mend ishin mbunar. Kjo të regon se lirin që ta jep imani, asë gjohë tjetër nuk mund të ta jep. Zulejha a ishte në palat mbretror, në saraje mbretrore, me 7 ije, me 10 ije të unë. Por me mendje ishte në burg, Jusufi ishte në burg, po me mendje i qetë, i rehatshëm, sepse bënte dave dhe thirrje mes njerëzve. Kjo është këndvështrimi dhe koncepti kuranor të cilin Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu unë e mëson. Allahu na jep motivimin kryesor, kaptinat duha edhe inshirak, janë kaptinat më të forta për përkrahjen psikologjike që Allahu ja jep njeriu. Qka thuhet atje? Ma wadde ake rabbuke vë ma kala. Qka du në tjetër njëri unë? Zotit thot ej, se cili prejnesh, o besimtari im, unë as të kam braktis të i, e as jam i hidhruar me të i. Qka du të na thot tjetër? A ka përkrahja, a ka mbështetje më të mirë, a ka miqësin, a fërsin, ma e madhe se kjo? E dinis qka du të thot kjo? O besimtari im, unë me ti jam afër. Kur jam unë me ti, ti me kë je. A unë jam me ti, të garantoj, nuk ka dyshim, nuk ka dilemë në atër që Allahu e ka prezentuar. Dhe kjo është pika më e fuqishme rreth të cilës ne duhet të mbështetemi. Në cilën mbështetje? Allahu thotë kështu, edhe në oqeanet më të mëdhaja të gjunaheve, të mëkateve, muslimani im ndërtoje ishullin e sevapit. Mos thuj unë e umbyta, ndërtoje ishullin e sevapit, se unë ta mësoj, edhe diçka tjetër të mësoj. Mbaje mend, se cili Nemrud e ka Ibrahimin e vetë, se cili Faraon e ka Musain e vetë, se cili Ebu Gjehel e ka Muhammedin e vetë. Mjafton që të përqëndrohesh dhe të përcaktohesh për atë që Allahu kërkon prej nesh që të jemi si të tillë, të motivuar dhe të orientuar në mënyrën më të sakt ose më eksakte. Ja një ajet kuranor, nëse zgjavoj është në kapitullin e 9. Atje thuhet si është ajeti kuranor se nuk e shoh, a mund ta lexosh? E ka ndryshuar pak En'am 116 është. Është ajeti që thotë se mos i ndiq shumicën e atyre të cilët mund të devijojnë nga rruga e drejtë. Sepse ka një parim, shumë interesant. Parimi është diamanti edhe qimiri. Apo, i kupton si terma. Diamanti edhe qimiri. Diamanti edhe qimiri, Kurani na mëson që janë element, të njëjtin element kimike përbëjnë, karbon. Edhe diamanti është karbon, edhe qimiri është karbon. Por, qimiri në botë ka plot, diamantët janë të rallë.
Kjo është proces i natyrshëm. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhashanu e mëson që ta dish, mos mendo se nëse je shumë vic, do jesh patjetër në të drejtë. E drejta është me vlerë. Nëse don të bëhesh diamant, atëherë do e shohësh Bilalli si u bë diamant. Sepse Bilalli u bë diamant duke u miqsuar me Kur'anin dhe duke dashuruar pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem dhe Islamin. Por ndryshe do mbet te qibir, edhe pse si ngjyrë lëkure ndoshta ajo e Zezakut apo e keni parasysh. Por tregohet një rast. Abdurrahman ibn Auf një ditë i tha Hazreti Bilalit. Tha, ti je djali një nane Zezake. Bilali kishtë kalu shumë sprovat mlaja, por që thëmë, ti eshtë diamant si ajo shumë me vlerë. Ajo nuk bëni asë një reagim. Abdurrahman ibn Auf thot e kuptoj gabimin, lëshimin e ti, edhe të nesërmen shkoj në namazin e sabahut, para e zanit, se ta thirje Bilali, sepse është muezini i parë, i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe kokën e tij thotë vuni te shemi i derës, apo te himja e derës te shemi aty. Edhe kur erdhi Bilalli tha kështu. Komba e Bilallit, pa mos e shkel kët kokë, tule, unë nuk e hek prej këtu. Do të thonë, për të qenë diamant, diamanti pse dallon prej qimirit? Sepse është pjek në temperaturat larta, ka pas gdhendje, apo shtypje, presion, shkelje, për atë arsye dhe është bojë qmuar. Muslimani, 5 sprova do i vinë, o zotë, është mund gjete? 5 sprova. Pse nuk mendonë se ndoshta është rruga që Allahu e ka zgjedhë të të bëje diamant, të ta vlerësoje punën tënde, i badetin tënde, namazin tënë, e këti parasysh, ne e falim namazin dhe supozojmë se qëmë nga një zarfë në botën tjetër, inshallah ta'ala. Por mos në ndodhje që shumë të në rasteve ato zarfëve qëkojnë pa emën, pa mbi emën. Në shumë të në rasteve brenda atine zarfave mos kjetë asë gjanë. Në shumë të në rasteve pre atine namazeve dalën vetëm namaze që mirë, të neqe, asë një namaz i vlepshën. Këtu është përpjekja kuranore e mitësimit të besimtarit me librin Allahu Gjëshamu Gjëgjadu. Dha i shumë bukur e përmendën në ajetin tjetër. Këtu ka disa shembuj lidi me Roshe Garodin, Malcolm X-in, janë shembuj të përkryjur. Po, Malcolm X-in është koka e lëvizjeve të zezakve në Shëbaha që e ka pranu Islamin. Mësusi i Muhammed Ali's, që ajt bëhet musliman. Mësusi i Martin Luther Kingut, ati që tha, I have a dream, unë kam një andër, ki ishtë inspirimi, ki ishtë koka. Kur shkojnë qabe, para qabes, që ndronte dhe jashkrujnë letrën Muhammed Aliut, edhe i thot, nëse donë të shohësh, qka do të thot që as kusht mos të të shohë mesin të gabuar, as kusht mos të të shohë zezak, as kush mos të të thosë se s'ke drejt hipish në këtë autobus, s'ke drejt qëkësh në këtë spital, s'ke drejt të hecish në këtë rrug, s'ke drejt shfridzojsh këtë mundësi, sepse krejt zezakët i kam pas të daluar. Eja këtu edhe shijoje, thot, shijoje madhështin e Islamit. Kështu një mitësim, Allahu fuqiplot në ndërton me besimtarit. Murat Hofmanit, dhe që është Gjerman dhe ambasador, shumë kohë, gjatë ko ka qenë ambasador në shumë shtete islame. Ka qenë ambasador edhe në Beograd. Kur ka qenë në Beograd, ka shkruar në librin e ti, unë e kam lexuar libër dhe e kam atë libër, thotë, që ditësha thotë me një grupë muslimanësh në Beograd, për babalarët tonë që kanë bajt që i mire ka. Në Ramazan, thotë, 18 orë, temperatura e nxehët, në kësham, thotë, vishin pra në gjamis, qenë një niftar, diko ka patligjana, një salat, pak zejtinka, një uj, edhe njësri thot prap ishin të freskët, prap të motivuar, me motiv thot, të buzqeshur, unë thot habitesha, ambasador isha, këto njerës ku e gjenishin buzqeshjen, që njësër ta fillojnë një dit të re me vullnet dhe me dashamirësi për ta pritur agjërimin, për ta pritur iftarit. Ki është rezultati investimit në librin Allahut fuqiplot, në mitësimin ton, në afërsimin ton,
në gatishmërinë për ta dëgjuar atë libër dhe për t'u bërë mik. Roche Garodi është koka e Bashkimit Evropian. Mbasi e pranoi Islamin u bë Abdulwahid Yahya, krejt ato çfarë kishte kursi, kranke kase i tonë. Kranke kasen, kur e murë, kur duri në pension, shkojnë në Kordoba, në Spanjë. Aqe ku janë Alhambra, ku janë ato civilizimi islam, gjami, edhe tha, nëse musliman dëbin të vizitojnë këto vende, e blejti një shpirit vogël, e bëni një mesgjit, e bëni një abdest hane, dhe thanë, këtë meron abdest njerëzit, dhe tha, nëse dë një musliman dë i shkojnë ndërmend falje një namaz, elhamdulillah, kujt civilizimi, kujt kulture i takoj unë, që këtë kontribut le tjeti imi? Allahu fuqiplot nuk vlerëson me ato që numra, shifra, cilësim. Diamanti është i pakt, por është me vlerë. Dhe për atë arsye Allahu fuqiplot thotë muslimani im, bohu me vlerë, qëllimin e ka tek ky segment. Tash do dalëm te një segment tjetër që unë e vlerësoj. Shqipni, çka do thotë ta shohësh nga kënd vështrimi kuranor? Kurani të mëson ta shohësh botën në segmentin pozitiv. Shumë njerëz që këtë gotën e ullit e shohën si gjysëm të zbrazur. Kurani thot gjysëm e mbushur është. Pikpamja kuranore është e këtu. Ta gjenjsh kush qëfar vlere ka. Jo të hullumtosh pikat e dopta, mëkatet e njerëzve, gabimet e tyre. Pse a ne nuk e dim që jemi të gjithë me mëkate, me gabime, me lëshime. Ja e linsenu, ma garre këmi rabbi kelkerim, الذي خلقك فسباك فعدلك او سي ايات القران اقرا باسم كريتنا لجن اقرا وربك الاكرم الله مش غوستيتس ماي ماف اي دي بس توت بوهو ميك مي موا تش توت غوستيتي تت تشراسي تت بوي هزمت تت ياب تغيرا Masaru Emoto është një shkencëtar japones i cili ka bën një hulumtim me molekulat e ujit. Apo, shqipni ki uji, nësë ja din krimetin. A i thotë këshu, nëse një njëri, pare se ta pije ujin, bën ndo një lutje, ose bën Bismillahirrahmanirrahim, ose thotë ndo një fjalë të bukur, Allahu thotë ato molekulat e ujit i zbukuron. E shqipni atje të pjesa, këtu është kur uji pa përdorë. Nëse thot bën dua, lutje, e merë këtë formë, zbukurohet, stolise, shqipni format të ndryshme. A nëse nuk bën dua dhe asë gjonë nuk thot, atër thot, shqip, kujdes se do të vras. Këshu ka një kërcenim. Dhe Allah u fuqiplot të mëson, shqip, në këto molekula uji, unë dë njerë të në kur jenë dimli, e ka për ndë një fjollë bore. Mos haro, thot Allah uji, ajo fjollë e borës është e vjetër 500 miliard, 500 milion vite në palmi, se 14 miliard është prej Big Bangut e këndej. 500 milion vite është një fjollë e borës, a ne e shkelim si kur asë gjonë nuk kandohë. Një fjollë e borës, e dini sa është dashtë të bashkohen dy hidrogjene edhe një oksigenë. E dini sa është rëndësishme që, ose lala, të të mësoj se si është rendi. Allahu fuqiplot të dhe ne mësimin këtue, sepse kjo pjesë është orbitofrontal korteksi i cili vendosën për këto segmente dhe të përgatitën për jetën. Dhe ti të bëj me dije në kaptinën alak, kella lërin, lem jenë të hi, lë nësvan, bin nësje, nësje, bin kjadive, bin khatje. Nëse je për gënjështëruës, logarin kjo pjesë dhe jape, sepse kjo e ka bo zgjedhë. Kjo është për qëndruar. Ose shembujme e flutrës edhe shumë gjërave tjera. Keni dhe gjuhë për atë fortunën Katrina, uraganin. E dini qëfar historie interesante ka aj uragani Katrina. Për të kutu më dhe shlinë allohë. Në basë asaj që i ndodhi njërë në ansit, apo, që unë vërshumë, unë dalën fizicientët më të mëdhej Amerikanë dhe thamë këshu, ne kemi bërë një gabim në kalkulime tona që në ndodhi, kjo që në ndodhi. Nuk e kemi bërë hesat, thamë, se kemi logarit që fluturat e Afrikës veriore e kanë shkaktu uraganin Katrina. Nësi ju thetë dikush këtë, ju thoni, s'ka mundësi, flutur. Asaj flutre që jeton prej një dit dhe 23 dit,
Allahu fuqiplot thot atë përpëlitjen e krahëve kur e bën. Në atë moment thot, dhe ajo krijon një lloj presioni, një lloj energjie. Gjatë udhëtimit thot, hyn në rezonancë. Rezonanca ja 10.000 fishon, 10.000 fishon forcën e asaj përpëlitjes së krahëve të fluturës. Dhe asaj sot i thonë efekti i fluturës. Edhe për çështje politike përdorin, edhe për çështje berze kur bien gjërat, efekti i fluturës. Do të thotë diçka shumë e vogël të çkaktojë kaq shumë efekte të mëdha edhe të fuqishme. Qëllimi është që ne si besimtarë, nëse brenda këtyre argumenteve kaq të qarta të Allahut fuqiplot, më të vërtet duke kuptojmë cili është qëllimi i edukimit tonë, i trajtesës tonë, i mënyrës përmes të cilës Allahu Xhëlalu na ka bërë njerëz me vlerë, na ka dhënë vlerën vetëm e vetëm për ta kuptuar rolin tonë brenda kësaj bote, nuk është mirë që kaq lehtë dhe kaq kollajt të shesëm këto vlera. Nëse fëmija jonë nuk e ka pa Parisin, nuk e ka pa Londrën, nuk e ka pa New Yorkun, mos mendoni se ka humbë shumë qka. Ka humbë shumë qka nëse tërë jetën një muslimanit i ka kalu jeta dhe se ka njoftu një ajet Kuranit, qka do me thonaj. Dhe qfar porosije një e paj. Dhe qfar selamin bon zotin im, kryusi im. Dhe sa interesohet për mua. Dhe sa është interesuar që unë të jenë prej diamantëve. Jo prej qimiri, dhe ta kuptoj që gdendja, sprova, nuk është goditje për njerën, është vlerë. Por shumë në Gjermaninë, a ka ndo një fakultet mjekësis që e jep diplomën për të bërë doktor për 6 ditë? E tash, kur e shenë një student për 6 vjetë mjekësis, sa mëson, sa lodhet, sa presione ka, me si dhe gjinash, ko i shkreti? A i sot diplomuaj e ka 20.000 euro rogët. Apo, dëvën, tash procesin e edukimit, edhe fërkimit, edhe pastrimit të ti, edhe forcimit të ti, ekspertizës të ti, a dhe e logaritim goditje, apo dhe e logaritim shpërblim. Nëse unë ju them edhe një shembull, nëse dikush që është jashtë, që ju e njipni, se Gjelal e fëndiu këtu është, po, kush është jashtë atje, kretari i gjëmizmë? Këtë është? Shqipë njësi i marë mungesat unë. Por, supozoj se di kush është jashtë atje që ju e njifni. Edhe unë ju them këshu, kur do bije Feridi, ose një emër, Ademi, unë Ademi do i bije 3 shuplaka, ose do i bije një dy shuplaka, një shkelë, këshu edhe. Pas asaj, them, nëse Ademi duron, dhe këtë e pranon si duhet, Ademit në logari bankare dhe i shënoj 1 milion euro. 5 vila në Durs, 3 në Monaco, një di në Mallorca, pa, një jahtë dikundi ka rijeka, a gjëja tje ka afer, se do dhe nishtë protagonist për atë dhe unë një prej me të disësh, kur kam tjenë një gjëruz në gjamine e të mbeu, a gjëja shpesh ka bëhë mëzina për bashkë kemi tjenë, apo, edhe ta shëftemi se erdhë Ademi, edhe unë i rashë di shuplaka, ju dhe thoni au gjina, shkoj, apo dhe thoni jalagu. Sëpse e dini që ka do fitoj njeri. Pra të arsye, sprovën do të parë këshu. Sprova nuk është për të në godit zoti, për të në hakmarë, Allahu fuqiplot. Sëpse, me ndoni këshu, për nga mberit a.s. nësë Allahu fuqiplot nuk jam mundësoj hazër gatshi, këtë gjorat e gatshme, shqipni, edhe në momentin më të vështirë, sepse muslimoni e din, hasbin Allahu një me lëkir, thot, më bështetës maj mirë se Allahu nuk ka, shumë është konstatimi fuqishëm, por këtë fjalë, për të thanë për nga mberi, nuk e tha, këshu i shtrinë në krevat, unë gjitë në shëpë në shpelën thevër, jo në hira, në shpelën thevër gjatë hijretit, 5.000 metre, edhe atje tha, o zot, e tashmoj, hargjoba fuqinët e minja, e hargjoba potencialin tim, tash e kërkojnë mbrojtjen tante, e atëherë, thot Allah, unë janë të ti, atëherë të vinë mbrojtje, por më para do i hargjosh, do i përdorish potencialin që ta kam dhanë, shëndetin që ta kam dhanë, mirësi që ti kam dhanë, gostitjen që ta kam dhanë, një metër që i përmendi, shejhi
Nëse dalësht të ti numrosh mirësitë Allahut, së një gjesh numër, infinit, matematicientët e bëjnë një shenjë këshu, infinit, pa fund, do me thamë. Dhe këtu është e mirësia, dhe këtu është qëllimi i përmirësimit dhe ndërtimit të raportit tonë në Allahut Gjershanu e Gjershanu. Dhe se çdo kush që e ka përmirësu këtë raport dhe e ka ndërtu këtë mitësi, Allahut thot e ka mborë usta, mjeshtër. Cilit prej nesh, kur na dhem dhambi, apo, kur më dhem dhambi, cilit prej nesh shkojmë të zdrukthtaris, të spolari? Cilit prej nesh, kur kemi problem me zemrën, shkojmë të veterinari? Cilit prej nesh, kur e them kambën, apo, shkojmë të mekaniku, i qereve? As njëni, shumë mirë i di im adresën. A unë ju garantoj edhe feja dhem, edhe besimi dhem. Për atë arsye, mos shpejto që atë besim të trajtosh në mënyrë më të degraduar, më të shkelur të mundshme. Mos e shik veten atë shumë profesionist, pa mos i dhanë asgjë asaj feje. Momet Iqbalit i erdhen prej Haxhilloku, është dietar, mendimtar, vërtet reformatori i dijeve në islam. Erdhen shokët më të mirë, më të ngushtë që i kishin qenë në Haxh, edhe në Pakistan, ku ka jetuar në Islamabad. Edhe shkojnë ta vizitojnë mbas Haxhit, edhe i thonë, njoni i thotë, të kam pru një palë të spikë shumë të mirë. E që të thotë, të kam pru një sejade me që, me kible në tregon, dhe është shumë specifike, dhe shumë kualitet i lartë. A tjetër i thot të kam pru një kapel. Momet Iqbali thot që shikni, sikur në vend të tespihve të më këshin pru pak prej sinceritetit të Zëti Ebu Bekri. Sikur në vend të sejades të më këshin pru pak prej drejtsis a Zëti Omerit. Po, sikur në vend të kësullave, kapelave, plisave, qëfar në qopshin ato, të më këshin pru pak nga butësia e Osmanit. Ose në vend të mjetëve tjera dhuratave të më këshiprun nga dija e thella Zëti Aliju. Këtu është esenca. Dhe përmes kësaj ne si besimtar duhet dhe jemi të detyruar të veprojmë dhe të shohëm përmirësimin e kësaj. A gjërat që në shumë letë. Një profesori imi e tregonte, në nëse me dhe e përmbim në gjithërtin. Një profesori imi e tregonte, thonë të shumë. Kish pas një nxënësin e ti që kish pas probleme me shpinë, me familjen, me fëmijët. Dhe çdo ditë tha, kur këtheheshte prej pune, ki njeriu djali i kërkonte që baba të loste, të luaj me të pak, të shëqërohet me të shëtitin, të luaj në futbol, të bëjnë diqka, që jashta, a baba gjithë mund të e prijet a i ke bëtë detyrat. Dhe këto ishin ato frekuencët e gabuara. Dhe një ditë, do në kimo, nuk mund t'i rezistoj, edhe baba e shetë që është keq i kapur në ngushtë, e merë një atlas, këto, globi, ku është bota, dhe e merë atë atlasin edhe e bën grinca. E bën grinca edhe ja gjumën poshtë fëmijës, i bindur se me ditë të tëra së në regulloj. I thotë këshu, birit vetë. Kur është dashuria dhe miqësimi, relacioni i ndërtimit të raporteve. I thot birit vetë, kur dhe ndërtosh botën, atëherë do lozi me ti dhe do merem me ti. Prindi i bindet se me orës e ditë të tëra nuk dhe regulloj e shkon të pushojës, dhe gjithë ditë të i thonë, unë punoj për ju. A pak e keni këtë që avoj. Do njerë fëmi kërkën respekt edhe për kushtim. Gjeni 5 minuta edhe kaloj e kohën me atër, është edukat islame. Nuk shkuj 10 minuta, thot, djali vinë me një konstatim shumë të ma. E dini që fari ka thonë, bëllëzër, babë e ndërtova, e regulova botën. Këtë qëfar, bëbë, dhenë, apo aflasin e bona grinca, grinca, si i në gjithi, thot, ku i gjithë ato 55 shtete, ose za ka, Afrika, edhe Amerika, edhe ti t'i bëje në regull krej. Thot, po mirë birin, si regullove? Thot, po shumë kolaj.
mbas atlasit ku ishte figura e një njeriu. Duke e rregulluar njeriu në rregullova botën. Ne ta rregullojmë raportin me librin e Allahut, le të miqsohemi me të. Gjërat tjera, unë ju garantoj që njerëzit 80% më pak do vinë hapat knajsi e lumturinë. Ju garantoj që njerëzit 50% do jenë më pak depresivë. Ju garantoj që psikoterapia më e përkryer, më e shëndosh se sa Kurani pa më lartë për ta kuptuar dhe ideja dhe dashuria jonë që do të buroj nga ne të jetë e përqendruar në atë segment, nuk mendoj se ka diçka. Unë për atësie, ju falenderoj shumë për vëmendjen, për durimin që patëm. Inshallah Allahu e mëshiron këtë meqlis, këtë takim toni, dhe i vlerëson gjithë këta njerëz të cilët, apo duke filluar, se në fillim unë njeva keq në kuptim që, ose lala, të ta mësoj se si është rendi. Allahu fujqiplot të dhe ne mësimin këtue, sepse kjo pjesë është orbito frontal korteksi i cili vendosën për këto segmente dhe të përgatitën për jetën. Dhe ti të bëj me dije në kaptinën alak, kella lërin, lem jenë të hi, lë nësvan, bin nësje, nësje t'in kjadi dhe t'in khatje. Nëse je për gënjështruës, logarin kjo pjesë dhe jape, sepse kjo e ka bo zgjedhë. Kjo është përqëndruar. Ose shembullin e fluturës edhe shumë gjërave tjera. Keni dëgju për atë furtunën Katrina, uraganën. E dini qëfar historie interesante ka aj uraganën Katrina. Për të kutu më dëshni në allohë. Në basë asaj që i ndodhe njërë në ansit, që unë vërshumë, unë dalën fizicientët në dhe Amerikanë dhe thanë këshu. Ne kemi bërë një gabim në kalkulime tona që në ndodhe kjo që në ndodhe. Nuk e kemi bo hesat, thamë, se kemi logarit që fluturat e Afrikës veriore e kanë shkaktu uraganin Katrina. Nësi ju tëtë dikush këtë, ju thoni, s'ka mundësi, flutur. Asaj flutre që jeton prej një dit, dheri 23 dit, Allahu fuqiplot thot, atë përpëllitjen e krahve kër e banë. Në atë momentor, dhe ajo kryon një loj presjoni, një loj energjie, gjatë urtimit, thotë, hinë në rezonancë. Rezonancëja ja 10.000 fishon, 10.000 fishon forcen e asaj përpëllitje se krahve të fluturës. Dhe asaj, sot i thonë, efekti i fluturës. Edhe për qështje politike përdori, edhe për qështje berze, kur bije në gjërët, efekti i fluturës. Dhe dhe diqka shumë e vogën të çkaktoje këtë shumë efekte të mëdhaja edhe të fuqishme. Qëllimi është që ne si besimtarë, nëse brenda këtyre argumenteve, ka që të qarta, ta Allahut fuqiplot, më të vërtet nuk e kuptojnë cili është qëllimi i edukimit tonë, i trajtesës tonë, i mënyrës për mes të cilës Allahut Gjereshanu në ka borë njerës me vlerë, në ka dhënë vlerën, vetëm e vetëm për të kuptuar rolin tonë brenda kësaj bote, nuk është mirë që ka që lehtë dhe ka që kollaj të ishesën të vlerë. Nëse fëmija jonë nuk e ka pa Parisin, nuk e ka pa Londrën, nuk e ka pa New Yorkun, mos mendoni se ka humbë shumë qka. Ka humbë shumë qka nëse tërë jetën një muslimanit i ka kalu jeta dhe se ka njoftu një ajet Kuranit qka do me thonaj. Dhe qëfar porosije një paj, dhe qëfar selamin bon zotin im, kryuësi im, dhe sa interesohet për mua, dhe sa është interesuar që unë të jenë prej diamantëve, jo prej qimiri. Dhe ta kuptoj që gdendja, sprova, nuk është goditje për njeri, në është bleje. Por shumë në Gjermanin, a ka ndo një fakultet mjekësis që e jebë diploman për të bërë doktor për 6 ditë? E tash, kur e shenë një student për 6 vjetë mjekësi, sa mëson, sa lodhet, sa presjone ka, nësi dhe alë gjinash, ko i shkreti? A i sot diplomuaj e ka 20.000 euro rogët. Apo, të dhënë, tash procesin e edukimit, edhe fërkimit, edhe pastrimit të ti, edhe forcimit të ti, ekspertizës të ti, a dhe logaritim goditje,
apo do i llogaritim shpërblim. Nëse unë ju them edhe një shembull, nëse dikush që është jashtë, që ju e njihni, se Gjelal Efendiu këtu është, po kush është jashtë atje, kryetari i xhamisë? Këtu është. Shqipni si i marë mungesat unë. Por, supozoj se dikush është jashtë atje që ju e njihni, edhe unë ju them këshu, kur do bije Feridi, ose një emër, Ademi, unë Ademi do i bije tre shuplaka, ose do i bije një dikë. Shuplaka, një shkel, një kshu edhe. Pas asaj, them, nëse Ademi duron, dhe këtë e pranon si duhet, Ademit në llogari bankare dhe i shënoj 1 milion euro. 5 vila në Durrës, 3 në Monaco, një di në Mallorca, po, një jaht, dikundi karijeka, a gjia tje ka afer. Se do të ishte protagonist për atë dhe unë një prej me të disësh, kur kam tjenë një gjëruz në gjamine të mbeu, a gjithë shpesh ka bëhë mëzina për bashkë kemi tjenë. Apo, edhe ta shpëtemi se erdhë Ademi, edhe unë i rash bishu plaka, ju do thoni au gjina, shkoj, apo do thoni ja lagu. Sëpse e dini që ka do fitoj njeri. Për atë arsye, sprovën do të parë këshu. Sprova nuk është për të na godit zoti, për të na hakmarë, Allah për t'i plët. Sëpse, me ndonë një këshu, pengamberit a.s. nëse Allah u fëqi plot, nuk jam mundësoj hazër gatshi, këtë gjollat e gatshme. Shqipni, edhe në momentin më të vështirë, sepse muslimani e din, hasbin Allah u njëmër me kilë, thot, më bështetës maj mirë se Allah u nuk ka, shumë është konstatimi fëqishëm, por këtë fjalë, për të thanë pengamberi, nuk e tha, këshu i shtrinë në krevatë. Unë gjitë në shëtë në shpelën theuar. Jo në hira, shpelën thevër gjatë hijretit, 5.000 metre, edhe atje tha, o Zot, e tashmoj, hargjoba fuqit e minja. E hargjoba potencialin tim, tash e kërkojnë mbrojtjen tante. E atëherë, thot Allah, unë janë të ti, atëherë të vinë mbrojtje. Por më para, do i hargjosh, do i përdorish potencialin që ta kam dhanë, shëndetin që ta kam dhanë, mirësi që ti kam dhanë, gostitjen që ta kam dhanë, një metër që i përmendi, shejhi, nëse ndale shto t'i numrojsh mirësit e Allahut, së një gjesh numër, infinit, matematicientët e bëj një shenjë në këshu, infinit, pa fund, dhe me thamë. Dhe këtu është mirësia, dhe këtu është qëllimi i përmirësimit dhe ndërtimit të raportit tonë në Allahut Gjershanu Gjershanu. Dhe se gjdo kush që e ka përmirësu këtë raport dhe e ka ndërtu këtë mitësi, Allahut thot e ka mborë usta, mjeshtër. Cilit prej nesh, kur në dhem dhambi, apo, kur në dhem dhambi, cilit prej nesh shkojmë të zdrukthtari, të spolari? Cilit prej nesh, kur kemi problem me zemrën, shkojmë të veterinari? Cilit prej nesh, kur e them kambën, apo, shkojmë të mekaniku, i qereve? Asë njëni, shumë mirë i di i madresa. A unë ju garantoj edhe feja dhem, edhe besimi dhem. Për atë arsye, mos shpejto që atë besim të trajtosh në mënyrë më të degraduar, më të shkelur të mundshme. Mos e shik veten atë shumë profesionist, pa mos i dhanë asë gjanë asaj feje. Momet i këbalit i erdhen prej Haxhilloku, është djetarë, mendimtarë, vërtet reformatori i dijeve në islam, erdhen shokët më të mirë, më të ngushtë që i kishin qenë në haqë, edhe në Pakistan, ku ka jetuaj në Islamabad, edhe shkën ka vizitojnë bas haqët, edhe i thonë, njoni i thotë, të kam pronë një palë të spikë shumë të minë, e që të thotë të kam pronë një sejade me qëtë, me kible në tregon, dhe është shumë specifike, dhe shumë kualitet i datë. A tjetër i thot të kam pru një kapel. Moment i këbali thot që shqipni, si kur në vendet të spihve të më këshin pru një pak prej sinceritetit të Azeti Ebu Bekri. Si kur në vendet të sejades të më këshin pru një pak prej drejtsinis Azeti Omeri. Si kur në vend të kësullave, kapelave, plisave, qëfar dhe qopshin ato, të më këshin pru një pak nga butësia e Osmanit. Ose në vend të mjetëve tjera dhuratave të më këshipru nga dhja e thella zëtja lirë. Këtu
Tu është esenca. Dhe përmes kësaj ne si besimtar duhet dhe jemi të detyruar të veprojmë dhe të shohëm përmirësimin e kësaj. A gjërat janë shumë lehtë. Një profesor i imi e tregonte, mendoj se mendoj e përmbim një gjithë. Një profesor i imi e tregonte, thonë të shumë. Kish pas një nxënësin e ti, që kish pas probleme me shpinë, me familjen, me fëmijët. Dhe çdo ditë tha, kur kthehesh prej pune, ki njeriu, djali i kërkonte që baba të loste, të luaj me të pak, të shoqërohet me të, të shëtitin, të luajnë futboll, të bëjnë diçka kështu, jashtë. A baba gjithmonë të e prieta i ke bë detyrat. Dhe këto ishin ato frekuencat e gabuara. Dhe një ditë, do thonë, kimo nuk mund t'i rezistoj, edhe baba e shetë që është keq i kapur në ngusht, e merë një atlas, këto, globi, ku është bota, dhe e merë atë atlasin edhe e bën grinca. E bën grinca edhe ja gjumën poshtë fëmijës, i bindur se me ditë të tëra së në regullet. I thotë këshu, birit vetë. Kur është dashuria dhe miqësimi, relacioni i ndërtimit të raporteve. I thot birit vetë, kur dhe ndërtosh botën, atëherë do lozi me ti dhe do merem me ti. Prindi i bindet se me orës e ditë të tëra nuk dhe regulloj e shkon të pushoje, se dhe gjithë ditë të i thonë, unë punoj për ju. A pak e keni këtë që u aboj. Do njerë këmi kërkën respekt edhe përkushtim. Gjeni 5 minuta edhe kaloj e kohën me atër, është edukat islame. Nuk shkoj 10 minuta, thot, djali vinë me një konstatim shumë të ma. E dini që fa një ka thonë, bëvëzër? Bab, e ndërtova, e regulova botën. Këtë qëfarë, bo, bëvëzër, apo a flasin e bona grinca, grinca, si i në gjithi, thot, ku i gjithë ato 55 shtete, ose za ka, Afrika, edhe Amerika, edhe ti t'i bëje në regull krejt. Thot, po mirë birin, si regullove? Thot, po shumë kolet. Në bas atlasin, thot, ishte figure e një njërju. Duke e regullu, njërju në regullova botën. Ne ta regullojmë raportin me librin e Allahut, le të miqësohemi me të. Gjërat tjera, unë ju garantoj që njerëzit 80% ma pak do bëjnë hapa knajsije, lëmëturije. Ju garantoj që njerëzit 50% do jenë ma pak depresit. Ju garantoj që psikoterapii ma e përkryjer, ma e shëndosh se sa Kurani pa më lartë për ta kuptuar dhe ideja dhe dashuria jonë që do të buroj nga ne të jetë e përqendruar në atë segment, nuk mendoj se ka diçka. Unë për atërsie, ju falimdoj shumë për Romendjen, për durimin që patët. Inshallah Allah e mëshiron këtë me qdisë, këtë takim toni, dhe i vlerëson qitë këta njerës të cilët, apo duke filluar, se në pëllim unë njeva keq në kuptimin asë kontribut në 14 vjetë. Sa ka unë mosh, a i ka kontribut në këtë vend, edhe në këtë botë për endimore. A kontributi atyre e ka bërë që këto qendra dita ditës të shtohet, dhe ju e kujtoni mirë se forca kur është në pyetje, një analizë që e bëjnë unë është kjo, Perandoria Osmane dihere është para mureve të Vienës, kur është në pyetje në zonë është mështrija, po atë që nuk e bëjnë Perandoria Osmane sot e bëjnë muslimonët tonë, gjitha ndhe i kanë hapë tjenës. Gjata prapë se të zërë.